Atëherë e bëjmë me numra. Më mirë që të kush e parë, Unë, jo, se se të ta po, jo, jo, të ta zgjidhim tre. Jo, ti ke atë dhe ti e Po u bo qashtu. Ne ndajmë nga më okej? Ne do ndajmë. E para, e dyta, e treti, e katërti, e pesti. Pastaj bie. Do zgjidhim tash. Atëherë, faleminderit që jeni duke ndjekur Ferma VIP drejt për së drejti, jemi gati tani për të shkuar në sfidë. Të gjithë janë pothuajse të gjithë fermerët përveç Indrit dhe Sonit, gati për t'u sfiduar mes tyre sonte në një sfidë që përfshin të dyja grupet. Ju lutem mundsoni lidhjen me fermën. Atëherë, yje, dalim të gjithë jashtë tek sfida. Ejani. Shkojmë bashkë jashtë dhe ju shpjegoj sfidën që ka të bëjë sot më shumë se me çdo gjë me ekuilibrin. Ekuilibrin patjetër, por edhe shpejtësinë. Të ndarë në grupe, grupi blu, Kostana, Zhaku, Visi, Iliri, Blerina, 5 fermerë dhe grupi i kuq i përbërë nga 6 fermerë. Klevisa, Moza, Sara, Visi, Bujaka dhe Romiri do të pozicionohen në vendet e tyre. Atëherë. Aja, tek Aja, kush ishte? Moza, shko te Aja. Do ta Aja, Moza. Ku është Aja? Është këtu. Aja, ti në fillim fare. Te Aja. Më dëgjoni me vëmendje. Pasi të jeni pozicionuar në sfidat paralele, duhet të qëndroni mbi trarët pranë gomave, ku do të ketë secili nga një kub me një shkronjë. Të koordinoheni për rendin në bazë të shkronjave që keni tek kubat. Rruga duhet të përshkohet mbi tra. Njëra nga këmbët mund të prek dhe kubat që janë në tokë, po asnjëherë tokën. Nëse prekni tokën, skualifikoheni. Duhet të ktheheni sërish nga fillimi, nëse prekni tokën. Sfida fillon me rënien e këmborës nga Soni. Ku e kam kryefermeren? Son. S'më tha njeri që duhet. Eja, eja zemër. Erdha. Grupi i parë që formon fjalën Ferma VIP fiton sfidën. Pra nuk ka një kod përcaktuar, është thjesht grupi i parë që e formon fjalën. Grupi që është me 5 veta, pra grupi blu ka 2 kuba me gërma dhe njëri është detyruar ta bëjë 2 herë që të plotësohen fjalët, okay? Arbana, mund të kalojnë në këto kubat anësore, Oll? Po, në kubat anësore po, në tokë jo. Në tokë jo. Arban, do të thëmë mund prekin gjithë kohës të katrorët, Moza e dyta. Mund të qëndroni, po, vetëm nuk duhet të prekni tokën. Kshu, kshu. Po, vetëm katrorët mund është me ecë. Këtu, këtu. E, po, të ishti më shumë se Nuk duhet ta prekni tokën. Nëse e prekni tokën, duhet të ktheheni nga fillimi, okay? Dyta jemi. Po në kthim, Hajde mos bojnë ngritje. Atëherë, qëndroni në pozicione, ju lutem se s'kemi filluar. Visi. Arbana, një sekond. Po. Po në kthim, mbasi e vë shkronjën. Hajde ta ngrim. Si duhet me u kthy? Nga toka? Pasi të keni formuar shkronjën apo pasi ta vendosësh? Pasi ta vendosësh. Prap, prap mbi tra, prap mbi tra. Prap mbi tra, po. Me ecë mrapshe? Hajde ta provojmë ta ngrejmë një herë. Kështu që është Hajde ta ngrejmë një herë, o bro. Uleni një herë se u lodhëm. O Sergin, se po e provojnë ata. Ambientoni me sfidën, kur t'jeni gati më thoni që të fillojmë. Pak ma ne i kasore. Si po ju duket? Si po ju duket? Nuk e keni mirë, nuk e keni mirë. Kujdes këtë. Tani ta provoj një herë, Arban? Doni ta provoni pak, ok, mund ta provoni. Po. Bravo. Prit, Prit, o Sara, në momentin që e provon njona, ti mbaj ekuilibrin. Po shumë mirë. Në momentin që ecën njëri, ti mbaj ekuilibrin. Se nuk e kap dot deri atje, duhet të rri mes kjo gjëja. Okej, besoj që e keni të qartë. Sonin ku e kam? Son. Te te këmbora? Okej. Kush e ka pën? Atëherë, kurdo që ti jesh gati, Son, je ti që i jep start sfidës, ë? O Viso se Ma Karolini, të reqi pa Karolini. A jeni gati? Po e të rishi shumë. Gurëm gurë. Po të rek. A jeni gati? Nuk është, e, nuk është e Je ti e para? Funi do bin. Por nuk e majtëm. Keni kujdes se duhet me Por majt mes. Kuba, çfarë ndodh nga fillimi? Nga fillimi. O Zhaku të riqe pak. Thjesht mos e mbani shumë. Okej, juve nuk jeni drejt. Mbajeni normal. Ata janë më drejt. Nuk ka rëndësi të rri lart shumë. Jemi gati, Sara? Po. Jemi gati. Jemi gati. Me qetësi. Zhaku? Mos e tërhiq aq fort, Romir. Mos e tërhiq fort. Kush po e tërhiq Duhet tani kubi o zemër. Buja, mos e tërhiq fort. Jo, a ka o Zhak. Buja, mos e tërhiq shumë. Liroj pak litar se është Kote ke mbledh, duhet ta në qendër, se është shumë. Rëndësi ka vetëm të jetë në qendër. Në mes duhet të rri ajo, lëshoje pak litarin. Ruaj në qendër, Moza të ruaj në qendër, mos e tërhiq shumë nga vetja. Atëherë jemi gati, Soni, besoj që duhet Po fillojmë. pres, unë po pres. Prit, prit. Jemi gati, se do fillojmë. Ha? Po. Okej, një, pushoni, 1, 2, 3. Mos e tërhiq. tërhiqni fort. Shavash, me durim. Me ngadalë, mos e tërhiqni fort. Ka shpejtësi. Buja, mos. S'të tërhiqi, jam për mua. Avash, avash. Bravo, ma unë këtë tarë. Vendose mirë. Fëja. Bravo, Kled. Fëja, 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 fëja. Me ngadalë, me ngadalë. Kush është mas? Prit, prit, Të kthehet njëherë, të kthehet. Po, zemra, brava. Ti e, ti e. Kujdes, kujdes. Me ngadalë. Hajde, Moza. Jo, atë shumë. Aty majni pa lëviz fare. Bravo, Moza, bravo. Po shikoni Bravo, Mozën. Bleri. Je fantastike, bravo, me ngadalë. Ven mes, avash, avash. Aty majni pa lëviz fare. Bravo, mos lëviz. Mos lëviz. Ule pak. Mos lëvizni. Sërgin, mbaj mirë. Bravo, Bleri. Oh! Po, Moza. Ruaj qik bazën. Moza, Tërhiq, o Moza. Moza mos e tërhiq. Ashtu, Moza, bravo. Kush është i ka... Tani kush është? Bravo. Vendose tonin, Mbani vendose ekuilibrin, tonin. Moza, mbani ekuilibrin, Moza. Moza mbaj vetën. Jemi shumë mirë. Mos nxitoni sepse do e fillojnë nga fillimi ata. Mos nxitoni. Mos nxitoni, nuk ka nevojë. Jemi shumë mirë, okay? Kujdes, Mos tërhiqe pa. tërhiqe pak Hajde do Moza. i bi dhe atyre, pa problem. Me ngadalë. E shef. O, është Tash i dashka shumë kujdes. Mbani ekuilibrin. Me ngadalë. S'keni person, po no. Kujdes, kujdes. Kujdes, Sërgin. S'ka gjë, po hajde. Jo, Tërhiqe mos pak, e tërhiq. Sërgin. Prit, prit, prit. Tërhiq Moza, prit se unë e Kujdes. Mos e tërhiq. Mos e tërhiq shumë, Moza. Moza, kujdes. Blerina u kthy nga Kini fillimi. kujdes. Jo, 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 tërhiqe, tërhiqe Moza. Gjaku, maj Moza! presion. Moza, Kostana, ai maj nuk po presion. tërhiq gjë. E atë Po punin se për duhet moment. arri ai që ta tërheqimi Moza. Mbani ekuilibrin. Rash, më fal. Bravo, bravo, bravo. Mbani ekuilibrin. Çfarë duhet tash? Sorry. Mbani se po eci. Majeni Bravo. mirë qëtash. Jepini. Ej, uleni çik apo jo? Jo, jo. Avash, avash. Bravo. Qetësi po e bën. Bravo. Hiç atletike të Romir. Mos i fal. Kujdes. S'ka gjë, Romir, avash, avash. Rëndësi ka kujdes. mos bia ajo. Hajde, po kthejmë Ktheu prapë. prapë. Kthejmë prapë, se preka tokën. Kujdes. Hiç atletike zbat. Me ngadalë. Vendos tonin. Bravo. Me ngadalë. Hajde, Romin, pa Bëja anash. Me ngadalë. Bëja anash. Mos nxito. Po. Bravo. Falni, ë. Mos zito. Zbute, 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 zbute. Mbani ekuilibrin, mbani ekuilibrin. Shikoni kuba. Ka Sara gjithë ekuilibrin tash atje. Po e mbaj. Ecim. E ka dhe çik Moza. Mos e tërhiqni. Lëre të qetësohet një prit. Është të heq mirë i fort, pra Maja, ne. Tërhiqe pak sa. Tërhiqe ti. Sa? Unë jam okay. Jo shumë, jo shumë i lëviz. Mos lëvizni më, Jo mos shumë lëvizni. lëviz. Mos lëvizni, mos lëviz, mos lëviz bujar. Ej, ej, kujdes, kujdes. Kujdes. Oj, sa. Au! Kujdes, kujdes. Qa, qa. Hajde, sa. Vendose e fëjnë. Po i vë. Sofi e mirë la le. Jo. Hajde ma Bëj, ne, sot bëj. vlla, se një kena i ka ne krejt. Majeni Hajde pak ma ne, o vlla, se jena komplet jashtë asaj. Me nejt mes, që s'ka lidhje i Mos e saj. tërhiq aq shumë, Po Moza. qëre ku jena, oj sa, Këtej, go! duhet jemi këtej. Maje t'ju shpërndaj kubat. Maje se po ju shpërndaj kubat, se e qova. Nga vetja. Po, ule aty në mes, vlla, se më qmende. Bravo, Viso. Nga vetja. Kush e kishte mend? Maja. Jo, jo. Amre. Aja është Kevisa, më... E dyta ishte Moza. Amre. S'ka gjë, vazhdo, vazhdo. Do e filloj unë i parë. Romir, se i madh, hajde ndrohu me mua. Vim. Ndroj me ty. Jo, jo, jo. Po, po, maje, ekuilibrin Po pak. ta vesh mu në mes rrethit. Po, jo, jo, se bëmi dy të fund. Ne s'po e bëjmë kom, po ta bëjmë galis. E, po, të hiqe pak, o sërgin, se qëre po na i pe nisi, Një të sekond vlla. më shif të nga fillimi. Atëherë, atëherë, Të hiqe pak, o sërgin. E, i ka vënë dorën visi poshtë. Po Arbana. atëherë. Arbana i ka vënë dorën Do, visi poshtë. do provojmë diçka tjetër, e shikoj. Do provojmë diçka tjetër. Vendosini në gjendjen fillestare, pra vetëm VIP poshtë dhe merrni kubat dhe do provojmë për një kohë të caktuar, se ndoshta kështu mund të qëndrojmë gjithë natën. Do provojmë për 3 minuta. Cili grup? Cili? grup brenda 3 minutave arrin të vendosë më shumë kuba, fiton. Okej? I po ja. Përqendrohuni. Prit një sekondë. Tash është me kohë, Moza. Tani është me kohë, Moza të lutem. Tani është me kohë sepse duket e Jo, je vështirë. mirë, je mirë. Hajde se mirë Të është. një herë, për një herë. Një herë. Bujar, vendosë vend Klevisës. S'është ekuilibër. Atëherë, Soni, do ta do ta godasësh edhe një herë tjetër këmborën kur të jesh gati. Thjesht të jemi fair play, të jemi të gjithë në kushtet barabarta, pra të dyja grupet janë njësoj, pozicionimi njësoj. Me të rëndë do duhet ecim përpara Mere, dhe mere. pastaj në fund ta marrim ekuilibrin. Okej, mere. Jemi gati? Gati! Gati? Tërhiqe pak, o Sorgin, se... Prit, prit. Prit se s'kemi fillu. Kaq duhet jetë, mos lëvizni dorën, mos e ngrini, Startin mos e jep ulni. Soni, ë? 1, 2, 3. Kujdes, ë? Bravo ja. Bravo, ja ka. Ne kemi aty. Nga dal. Se të thjesht se kupa janë. Do fitojnë nga shpejtësia të parit. Bravo. Bravo, ja ka. Je i paparë. Kujdes, Moza! Qa po bën? Ma ekuilibri Moza të kthehet bujari herë. Kthehet bujari njerë. Okej. Me nga dal bujar. Mos mos preka në tokë. Kujdes, Ilir. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo bujar, vazhdo se jemi rregull, jemi shumë mirë. Bravo bujar. Kur ta hiqi? Hajde Moza. Tani, hajde, kujdes, ë? Kini shumë kujdes, ju lutem. E, po sikur ta afrohemi. Ta afrohemi, jo, ta Po edhe unë. Po s'ka rëndësi se edhe ne po e marrim. Moza, bëre mirë, Bravo lutem. Moza. Bëre mirë. Afrohe pak. Cep e cep. Bravo. Kujdes, kujdes. Klevisa. Bravo Moza, ajo ishte. Jam unë, jam unë, jam unë. Jo, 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 Klevisa të Tërhiqe, rriqe. tërhiqe. Që Moza Të rriqe të rriqe Klevisa. Qa është në Vendose Hajde Klevisa. forti. Kujdes. Me qetësi. Kujdes. Me kujdes, Moza me qetësi. Dadal. Me qetësi, Moza se jemi mirë. Bravo. Mo- S'ka gjë, s'ka gjë. Me qetësi, Dadal. Moza. Ma Moza avash, me të nga lutem. dal. Jo me nga dal. Ma ekuilibrin. Kujdes. Bravo, bravo. Edhe një minutë e gjysëm. Kujdes Moza. Sorgin, jo nxitim, ha? Ma ekuilibrin Moza. Edhe një minutë e gjysëm. Të rriqe Moza. Sorgini e ka. Të tërhiqni shumë. Mos e të rriqe fort. Sorgini e shumë mirë, bravo. Bravo Sorgina. Mos e tut. O, Moza tërhiqe pak. Ule krahun, ule krahun. Bravo, me nga dal tani, nuk ka nevojë të nxitoj. Moza të rriqe pak. Moza të rriqe pak, po them. Po ule krahun. Qa ashtu? Të rriqe, të rriqe, të rriqe. Afrove pak. Jo, me tërhiqe edhe pak. Ato jam të bë. Edhe një minutë. Bëre mirë. Romir edhe pak tërhiqe. Qëndrojmë këtu, qëndrojmë këtu. Oj, Klevis shumë mirë Moza! tërhiq. Fajt kjo që kemi, mos boni më aty lëvizje. 40 sekonda. Mos, po, ik, ik mbrapa. Ri këtu, ri këtu. Ri këtu. Po Sergin ule dorën. Mos lëviz gjë, mos lëviz gjë. Ule dorën. Mos lëviz gjë. Ule dorën. Ma një Mos lëviz asgjë. Deri tani. Jo, jam shumë mirë. Ke dorën lart. Lëviz asgjë. Vetëm kjo. 23 sekonda. Sorgin duhet kthesh, Sorgin duhet kthesh, jo që ndrosh aty Sorgin. Është me hile. Jo, Sorgin. Është strategji, nuk është hile. Ule dorën Sorgin. Ose ngrejini juve Sorgin një duhet me kthesh. Sorginin. Vini një tajë me Sorginin. Një sekond. Shkili për to. Sorgin duhet kthesh. Atë po bën, atë po bën. Ka një minutë që di aty pa lëvizur. Do të flisti. Është hile. Është hile, ta bëjmë prapë. Është me hile. Jo, s'është me hile. Se ke një minutë që rri aty. Jo, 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 s'është Shiko te te ku Po më duhet të marr një konfirmim nga Agai. Ajo është strategji. është hile. Ekuilibri. Do më duhet të marr një konfirmim nga Agai sepse Sorgini ka qëndruar disa sekonda pa lëvizur, kështu që do më duhet të marr një konfirmim. Do marrë ekuilibrin Po unë mbante Arban. ekuilibrin në Arban. Bëhet dot Po Arban. qa ekuilibri duke qëndru në vend. Edhe unë isha tu kthyer më shumë. Kush problemi? Rregulli ishte vetëm që të vendoseshin këto. Nuk ka të bëjë me atë. Kishte dorën lart militari, po i thoshim ul dorën edhe riqu avash. Në momentin që atyre ju binë të pesë, Ekuilibër. kemi fituese. Çuna do ekuilibrohen. Si jemi? Si shkoj shumë mirë. Po kjo është profesoria. Po shohim ndërkohë imazhet gjatë lojës. Me xhiro të ngadalta dhe taktikën që përdori Sorgini për të fituar ekuilibrin. A ka fituar grupi i kuq apo jo? Normal që Ka fitu, ka fitu. Shuni, shuni, mos i thuni po, Ka fitu. s'i dihet. Ata s'ka ishin asnjë në Se na doli shpirti. Ne kishim... Do mash ekuilibrin se ishte funi. E ishte e vështirë, a? Po shumë. Shumë, Ishte me tu majtë ekuilibrin, Arba. Arbana, rregulli ishte vetëm që t'i vendosi po, për të thesh. Me fitu kohën. S'është me hile, pse se bëte ju. Kupave do të mbate ekuilibrin, nuk mund të kthehesh shpejt, siç kur je me dy kupa. Atëherë, më thonë që nuk ka një grup fitues, jeni të gjithë në televotim. Bravo. Më vjen keq.